Përshëndetje të ndërruar të rishikues, ne takohemi sërish në emisionin Horizont në Radio Televizionin Adria Net, pas mbrëmjes së djeshme ku komunikuam në lidhje me procesin e digitalizimit si një sipërmarrje shumë e rëndësishme aktualisht nga autoriteti medias audiovizive në Shqipëri dhe mbrëmjen e sotme do të flasim pikërisht për këtë. Kemi i tëftuar në studio zotin Urim Bajrami, antar i Këshillit të Ankesave Pranamas. Përshëndetje zoti Urim, kënaqësi të kemi në studio. Përshëndetje, faleminderit dhe një herë ftesën. Mbrëmjen e djeshme të ndëruar të rishikues, ne folëm në lidhje me procesin e digitalizimit, ku ndodhet ai në fakt edhe pse po ndodh ky proces në Shqipëri, kush është rëndësia e tij, si edhe për një fushat që ka ndërmarr ama që prej muajit prill të këtij viti për të informuar të gjithë publikun i cili do të jetë marrës i shërbimit të digitalizimit në lidhje me çfarë ofron ky proces pra digitalizimi. Ndërsa në mbrëmjen e sotme zoti Urim, unë doja të fokusoheshim pak tek përfitimet që marrin shqiptarët në lidhje me procesin e digitalizimit. Për sa kohë që konsiderohet një proces i rëndësishëm dhe është i tillë, sigurisht që përfitimet për qytetarët shqiptar do të jenë më të drejtë për drejta dhe më të shpejta, gjithashtu edhe do të kenë aksesin normalisht më të shpejt ndaj të gjitha programeve televizive, ndaj të gjitha aplikacioneve. Por ajo çfarë ne mendojmë se dy do të jenë përfitimet kryesore dhe që do doja t'i shpjegoja me shumë hollësi. E para do të jetë cilësia e transmetimeve audiovizive. Pra ndryshe nga cilësia aktuale që ne kemi, do të jetë cilësi disa herë më e lartë qoftë për video, qoftë edhe për zërin, pra audio. Sigurisht ka një ndjesi tjetër qytetari kur shikon një cilësi më të mirë audiovizive në ekranin e televizorit, në aparatin që ka në shtëpi. Shpesh ne kemi vënë edhe ne kur me transmetimet aktuale, me ikjen e sinjalit e tjera, ka gjithmonë një lloj acarimi të qytetarëve ndaj këtyre sinjaleve. Besojmë që procesi digitalizimi do ta zgjidhë një herë e përgjithmonë. Nuk do të ketë ndërprerje, do të jetë i vazhdueshëm. Të gjithë transmetimin, pra ndër veprimin që do të ketë programi që ndjek qytetari bashkë me qytetarin. Një përfitim i dytë dhe goxha i rëndësishëm do të jetë mundësia e përzgjedhjes. Pse e them këtë? Sepse për shkak të numrit të madh të kanaleve që do të ketë, qytetarët shqiptarë do të kenë mundësi të përzgjedhin mes tyre. Nuk do të ketë kufizime, nuk do të ketë kanale të kufizuara si deri më sot, por do të ketë pra ky mirë menaxhim i frekuencave do të sjell më shumë larmi ose buqeta programesh, shumë llojta programesh në për televizione. Dhe një tjetër element pozitiv në këtë mes do të jetë edhe profilizimi i programeve. Pra do të ketë programe profilizuara dhe që qytetarët shqiptarë do të kenë mundësi të përzgjedhin për kategoritë veçanta, qofshin për fëmijët, për moshat e treta apo edhe për kategori të tjera të përfshira në pjesën e audiencës. Po sigurisht që do të ketë dhe profitime të tjera. Të njëjtat profitime që kanë patur dhe i kanë qytetarët europian, vendet e cilëve kanë kaluar me sukses procesin e digitalizimit. Mund përmend disa të tjera. Të gjitha platformat do të jenë në një aparat të veçantë. Pra do të jetë i vetmi aparat dhe jo si sot që kemi krijohet pak rëmuj me ato lidhjet, nëse ke 2-3 platforma në Shqipëri, 2-3 platforma nga ata që ndjekim ne, dhe që gjithmonë për secilën platformë do duhet kesh dekoderin për katës. Kjo shmanget, njëherë për gjithmonë. Pa haruar kontrollin prindror. Unë jam antar i Këshillit të Ankesave dhe më pëlqen ta them këtë që një nga fokuset kryesore që ne kemi, si rrjedhore dhe ligjit, është edhe mbrojtja e të miturve. Dhe kontrolli prindror është më i fortë ndaj kontrollit, ndaj programeve që nuk duhen të shikohen nga të miturit. Por kjo nuk do të thotë se programet të tjera do të jenë të aksesueshme për kategoritë veçanta. Çfarë dua të them me këtë? Do të ketë kufizime të qasjes në programet veçanta për kategoritë të veçanta të shikuesve. Pa. Dhe kjo do thotë që secili do të mund ta kontrollojë programin që duhet të shikojë, orën kur duhet ta shikojë dhe mjedisin ku ai dëshiron ta shikojë. Pra, ky është një ndërveprim i ri që ndodh, që do të ndodh me procesin e digitalizimit midis teleshikuesit dhe ekranit të televizorit. Sigurisht të gjitha këto janë përmirësime të dukshme, përveç cilësisë së zërit, përveç cilësisë së audios, janë përmirësime të dukshme që do vinë drejt për së drejti në interes të qytetarëve. Pjesa tjetër nuk do thotë që nuk do ketë përfitime për operatorët televiziv. Ka përfitime drejt për drejta dhe për operatorët televiziv. Ekspertët pak në deri tani kanë shpjeguar që rritja e programeve, profilizimi i tyre
do të sjellë më shumë konkurrencë. Konkurenca do të thotë programe më cilësore, një përmbajtje edhe më e mirë sociale, ekonomike dhe politike. Pa haruar kulturën, që do të gjitha këto do të jenë përfshira në këto programe të profilizuara që do të kenë televizionet. Pra, të ndëruar të rishikues, jemi duke folur për një proces i cili quhet procesi i digitalizimit me standarde europiane dhe që do të vijë tek ju sigurisht me përfitimet e veta, ndërkohë që për çdo interesim, pyetje që keni apo për të ditur diçka në lidhje me çfarë po ndodh në fakt me procesin e digitalizimit dhe si do të vijë ai tek ju, ju mund të komunikoni në numrin call center që ka ofruar AMA për të gjithë qytetarët shqiptar, sigurisht pa pagesë, 04 410 44 55, siç e shikoni dhe të afishuar në ekran, ku mund të komunikoni në lidhje me digitalizimin se çfarë është ai në vetvete dhe si do të vijë tek ju. Ndalemi pak zoti Urim tek faza ku ndodhet procesi i digitalizimit. Është thënë në këtë studio që fillimisht do të nisi proces në qarkun Tiranë-Durrës. Ndërkohë ne mund të flasim pak më gjërësisht në lidhje me të gjithë fazën ku ndodhet. Për parantezën se më lejoni, ju përmendët numrin e call centerit. Dhe në fakt nuk do doja të kufizoja edhe në emisionin e kaluar, unë nxita të gjithë qytetarët që të telefononin në këtë call center sepse do të marrin përgjigjen e durur nga specialistët për katës. Por pa e kufizuar këtë vetëm te call center, janë të lutur që mund të na shkruajnë edhe në emailin zyrtar të AMA-s, që është ama.gov.kal, dhe që do të marrin të njëjtën përgjigje si të shpejtë, sikurse do ta marrin edhe nga ekspertët e call centerit. Pra, në çdo rast të mos kufizuan, mund të telefonojnë në call center, por mund të na shkruajnë edhe përmes emailit. Për të kthyer te pyetja juaj, mund të them që aktualisht procesi i digitalizimit të medjave është në fazën përfundimtare. Dhe kjo thotë po implementohet rjetet, po implementohen rjetet numerike që do të sjellin gjithashtu kalimin nga analoget në digjitale. Ajo që mund të them është se ajo që përmendet në Tiranë në Durrës është një projekt pilot, meqense janë dhe dy zonat më të mëdha, është ndoshta në një hap më përpara se sa, por kjo nuk do të thotë se nuk punohet në qarqe të tjera, ka gjithmonë një punë paralele midis Tiranës dhe Durrësit dhe në gjitha qarqet e tjera. Më duhet të theksoj edhe një element tjetër që është po kaq i rëndësishëm. Besoj do të ketë një periudhë bashkëtese, le të themi, midis dy transmetime, pra transmetimi analog aktual dhe transmetimi digjitale. Për të parë ecurin e vjeshmërisë, pra për të parë se sa na garanton vjeshmëri procesi i digitalizimit, pra faza finale. Por edhe për të mos ndërprer besoj edhe transmetime, që mos kemi një pikërisht ky është edhe objektivi që mos ndërpritet transmetime, do jetë pikërisht kjo periudhë bashkëtese midis të dy transmetimeve, për të parë dhe ecurin, pra për të parë se si po rezulton. Ne themi që gjithë ky proces do të rezultojë me sukses dhe e fundit që mund të them është se është në rrugë të mbarë. Besoj se do të përmbyllet shumë shpejt. Zoti Urim, unë të falenderoj për gjithçka tham në studion tonë në lidhje me procesin e digitalizimit. Gjithsesi një mesazh për gjithë teleshikuesit, nëse e keni, si duhet ta mirëpresin, çfarë impakti do të kenë fillimisht me këtë proces, mund ta bëni? Së pari, ky është një proces shumë i rëndësishëm, dhe që ka impakt të drejtë për të vetë qytetarët. Së dyti, do të vazhdojë të këmbgul që ti nxis qytetarët të marrin të gjithë informacionet e mundshme përmes call centerit dhe përmes emailit zyrtar që mund të dërgojnë AMA, sepse është në të mirën e të gjithëve për të qenë gati në momentin final. Pra, të gjithë të jenë gati dhe të mos kemi probleme lidhur, qytetarët do t'i vuajnë fakt gjithmonë, nëse ai nuk e ka aparatin e durë të televizorit, nëse nuk e ka dekoder, nëse nuk ka një lidhje tjetër, sigurisht janë procese teknike, por për të qenë të përgatitur për fazën finale, për atë finalen e madhe, do të doja që ata të jenë të mirë informuar. AMA ka përveç se call centerit, përveç se përgjigjeve që mund t'i japi përmes emailit për çdo pyetje që mund apo shqetësim që mund të na vijë, sigurisht ka përgatitur dhe broshurat veçanta që do të shkojnë te qytetarët, te çdo qytetar në shtëpitë e tij dhe për më tepër ka edhe takimet konsultuese dhe fushatën e drejtësimit që ka nisur, pjesës cilës ishte edhe kjo bisedë. Po, faleminderit zoti Urim. Faleminderit ju. Të nderuar dreshikues, kishim të ftuar në studio zotin Urim Bajrami, antar i Këshillit të Ankesave pranë Autoritetit të Mediave Audiovizive në Shqipëri, cili foli në lidhje me procesin e digitalizimit, fazat ku ndodhet ai, por edhe për përfitimet që do të kenë shqiptarët që do të marrin të proces në shtëpitë e tyre sigurisht si përfitues të digitalizimit, por ndërkohë ju mund të komunikoni, e tham disa herë në këtë emision, por është shumë e rëndësishme komunikimi dhe interesi juaj me këtë numër telefoni 04 410 44 55, gjithashtu edhe
edhe në përmjet emailit që ka ama për të u kthyer të gjithëve ju përgjigje në lidhje me interesin që keni dhe informacionet që duhet të merrni. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen e kushtuar. Besoj se kemi qenë të vlefshëm në gjithçka tham. Minuta kofshim në emisione të tjera.